Për të pritur më mirë 10 miniaturist në vit, drejtuesit e Organizatës Evropiane për Studime Bërthamore thonë se përmirësimi i infrastrukturës dhe hapja një qendre të re në laboratorin që ndodhet pranë kufirit franko-zviceran ishin të nevojshme. With the science gateway, we want to expand. Me qendrën Porta e Shkencës ne duam të zgjeroj mundësitë për arsimin shkencor që i ofrojmë publikut, shpjegon drejtoria Fabiola Gianotti, e cila për ndërtimin e qendrës së re angazhoi arkitektin italian Renzo Piano. Hyrja në qendrën e re do të jetë falas dhe njën nga qëllimet kryesore të saj është frymëzimi i të rinjve që të ndjekin një karrierë në shkencë, teknologji, inxhinieri dhe matematik, thot zonja Gianotti. Deri tani, Qendra Evropiane për Studime Bërthamore, CERN, ishte në gjenje të plotësonte vetëm 150.000 nga 300.000 kërkesat për vizita nga turistët në vit. Hapja e qendrës së re, Porta e Shkencës, do ta bëjë të mundur pritjen e 500.000 vizitorëve në vit, thot zonja Gianotti. 3, 2, 1, coupé. Në ceremoninë e hapjes së qendrës së re, përveç zonjës Gianotti dhe zotit Piano, morën pjesë edhe personalitetet e tjera, duke përfshirë fotografin e famshëm brazilian Sebastio Salgado dhe John Elkan, kryetarin e prodhuesit të makinave Stellantis, i cili financoi pothuajse gjysmën e projektit. I tërhequr nga projekti, arkitekti Renzo Piano thotë se ai gjithmonë fillimisht i viziton vendet para se të projektojë një strukturë të re. They capture the little particle. Pra, erdha në CERN, vizitova laboratorët, bisedova me njerëz dhe shkencëtar dhe e kuptova se atyre u duhej një urë vërtet, por metaforike, që lidh botën e një shkencëtari me botën e jashtme. It's a very important point of view, yeah. Arkitekti Piano thot se ai ishte i prekur nga puna e pabesueshme e shkencëtarëve të Qendrës Evropiane për Studime Bërthamore, që eksplorojnë gjithçka, nga grimcat më të vogla atomike deri tek teoria Big Bang, gjë që ndihmon për të kuptuar se Toka është një anije kozmike e vogël në të cilën ndodhen të gjithë njerëzit. Qendra CERN, e cila ka një përshpejtues gigant të grimcave, që ndodhet në një lak nëntokësor 27 km të gjatë rreth qytetit të Gjenevës, tërhoqi vëmendjen e globit në vitin 2012 pasi shkencëtarët e saj konfirmuan ekzistencën e grimcës Higgs, të ashtu quajtur grimca e Zotit. Qendra Porta e Shkencës u projektua në vitin 2018 dhe ndërtimi i saj, që kushtoi 110 milion dollar, filloi pak më shumë se 2 vjet më parë. CERN po përgatit një projekt shumë vjeçar, miliarda dollarësh, për të ndërtuar një përshpejtues rrethor të së ardhmes me një tunel rreth 100 km të gjatë. Shkencëtarët shpresojnë që puna për ndërtimin e platformës së re do të përfundojë në vitin 2040.